disa nga filmat e prodhuar ndër vite në Kosovë tani mund t'i shihni online. Kjo fal situatës të krijuar në botë dhe pamundësisë për të shkuar në kinema. Një bashkëpunim mes Gjirafa Videos dhe Qendrës Kinematografike Kosovare ka mundësuar shfaqjen online të disa nga filmave, si Gardhi nga Lendita Zeqiraj. Hajde dikur që t'mani qaj. Edhe në drama limonin. Tisa nga Valter Lucaj. Edhe hajde jetësën bishtuji si s'por rrijet. Edhe e këthejmë birra në isën si s'por madonjë. Një tregim Prishtine nga Bërbuqe dhe Risha. Mam, ko qika? Për me që të ka të në kosht? Në vazhdem, të të ndjekim intervjisën me regjisorën Bërbuqe dhe Risha dhe Doresa Regjën nga Gjirafa Videos. Bërbuqe, mirë se irë dhe mas pari në review. Mirë se irë gjeta. Shpesoj që i mirë edhe po galen mirë. Mirë, mirë, kryesisht mirë. Në këtë karantinën e dhe du një krejto gjonat të cilat për në të ministria shqipëci, se duhet me nejtë sa ma shumë shpet, mirë, mirë, kryesisht mirë. Aje, a ke fillu mu ambientu me këtë izolime në shpet? Në, po, bëse që po, unë e ku pas një ndërhyrje kirurgikale ma herët, dhe mu kjo izolime në shpet është pak ma i gjatë, të më dhëmë pikë mundit mujtë shkurt, unë e kom qenë në një fakt por me izolume, kështu që e veç që jëm adaptu mirë, edhe unë jëm tip adaptiv, që në atyrë jëm me tjilë. Më bërgjësi kena pas nevoj për këtë izolim? Unë më mëndaj që po, kemi pas shumë jaftë nevoj, sepse kemi qenë shumë shkapërtevën për gjitha gjonat që na preokupojmë, do më thonë edhe kemi gjithmonë kemi vrahu që me arrit të gjithat mi bu për i herë, dhe kështu që nuk kemi pas po për askanë. Në këtë ku, dhe më thonë me përmendoj që kemi ku të cila o ka reflektor një aftë mirë për neve. Dhe më thonë, sepse ma shumë kemi kontakt vetëm me familjarë tonë, ata të cilë gjithë mundi të i kalujmë, sepse këtë vrapimin dhe gjatë punës, karierës, dhe më thonë, gjithë mundi të i kalujmë familjarë, gjithë mundi ma ofër me një ashtë të tjerë. Kurse me që të tu që i kim të vërtet, atër i mbon në lidhje me telefon, me Skype, me këto rjetet socialit të cilat që janë shumë transishme për jetën të tësën. Bërbuqe, ne të njojmë si regjisore të shumë filmat, po filmi që është ka bën buj, mëjna me thonë kove të fundit, është Një tregim Prishtine. Fillimisht, a mund të nga tregësh kur kanë fillu gjërimet e filmet? Filmi është film i cili o fitu 2015 në qendrën kinematografike, po ne 2 vjetë kemi pas para përgatitje dhe gjirimin ka fillu në viti në janar të 2017 dhe kam përfundu për 15, sepse na e din që e film ka pas një bugjet mjaft të vogël, të më thonë rrëse 5.000 euro ka qenë komplet bugjeti ati filmi. Dhe momentin që kemi përfundu gjirimin, e kemi përfundu në fillim të mujt mars të viti 2017, ma te i ka qenë ani ku e kemi lonë ashtu materialin që të pushtaj dhe kemi fillu me montu. Në vitin 2018 filmi ka qenë i gatshëm, do më dhënë me post-produksion me muzika dhe me gjitha, dhe premierën e pare ka pasën për film fest në mujnë korekt të 2018. Mandej filmi ka pas jetën e vetë në për festivalit të ndryshme në përbot, do më thonë të përshi këto vendet e ofër të atëra i punë, do më thonë si Shqipërinë edhe vendet të tjera, dhe mandej ka shku në Paris, në Spanjë, në Gjermani edhe në shumë festivalit tjera botnore, dhe në këtë kohën e pandemis. Tregëna pak sa pjesëtarët e ekipës kanë qenë në film. Të më thonë ka qenë një numërin e madhe ekipës, të përshi aktorë që kanë qenë, po më brapë kamerame ka qenë një numërin e madhe ekipës, duke veqaj që i këtë film të jo ka bënë bujë, si pas juve, se unë e gjithë mund jam e tjeshtë për punë të mija, gjithë mund me dojë që kësha mund me bëva mjetë. Unë ndoqë ta shumica ekipës, pjesës ti në ofër meja, ose kam pas honorare shumë të vogla, ose kam jetë do të honorare për më ndërtu një film, ose më kryu një film. Edhe kjo është e mira si filmi, se të është punu me shumë të ashtu një. Dhe më ndonë ka qenë në pjeta
mas kamerave diku 20 vjetë kam punu dhe ato të 20 të cilat ka pas detyra në fjetë dhe të tjere të do më thonë që ka pas mjaftë statisa dhe mjaftë lokacione të ndryshme. Buqa e që na intereson neve, publikun përgjësi, është se qysh është me bashkëpunu me dy aktorët që kanë luajtur rolin kryesor, Dona Qosja dhe Teuta Krasniqe? Qysh është bashkëpunimi me dy aktorët tonë? Nuk është bashkëpunimi jam i parë me të dy, unë i kam njësë mirë dhe po. Teuta, dhe i du shumë dhe bashkëpunimi është mjaftë shumë i mirë, organizimi ka qenë mjaftë i mirë, nuk asë një herë nuk kam hezitu shumë i ta njerë dhe kur Teuta ka pranë, ka qenë një fakt shumë i rëndësishëm për këtë film, këtë të Teuta fillim kur kemi vizitu për skenare, fakti punëtore, unë i këmë thonë në kom një rëndë për ty. Andaj ajo ka qenë shtazane me vajzën e vetë dhe momentën që unë e këndosh me gjiru, të më dhërë ka qenë e pa mundur me marë veç me gjiru që nga është në fazën e fundit të Tanzanin dhe pasi një ide, dhe më thonë e këmë gjyë të këmë dhërë të uta aje e gachme me këru ka dhëmë po e ka pasë pojtën shumë dhërë dhe më thonë të dhërë ka qenë 2-3 opshën edhe asë një moment nuk ka pasë asë një përse ju e dhëmë të randa e njërimet dhe njëra e njërimet ajo dhe më ka qenë një atë korekte o artë, o shky, o shku të beba o artë prapë. Dhe më dhërën, se të unë e pëzëm dhe kam punu me mjaftë dashëmi, edhe da e dinë që të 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 uta është femë në cila e të mund shkeqem, në këtë rast, në këtë vit, e ka ljujt një nënë të faqme të Prishtinën, që unë jam shumë falim dhe nukëse për të. Dhe më dhërën për njëra në për qasin, dhe të e shojmë sa i të qishëm është profesioni aktorit. Gjitha të të nëti është një një kërësan mjafti dashtën edhe mjafti mirë edhe në gjatë kohës kërë i këtë i gjiru mitë ka qëtë shumë gjivën me dërani që më tonë bravo, ja këtë një bu babi tjerë dhe përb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 
shpresoj të punoj bashkë prapë edhe në projekte tjera. E, Fiona, që shukon me bashkëpunu me Fiona, në vajzën e vogën më simpatike të filmet? Fiona është diçka një mrekulli që unë e vëmë taku gjatë novave, duke të gjatë rukimin të ember me realizu filmin. Unë për mi 6 muaj kom komuniku me shumë të mi, kemi pas audicion, kemi firë shumë të mi. Nuk tëmë që s'ka pas të mi, po në momentin mu ka nevojit një figurë se Fionës, të më tërë se Akiolës, dhe kjo ka qenë një nga prej, dhe momentin që e vëmë po, unë e kështu më kjo është aktoria që pa me lujtë më tërë. Dhe edhe këtu ka një befasi interesante, se të na i kemi thonë persona me qenë anë njëmë të Akiolën, ju lutëm, sepse ajo është në shkollën të të uta, edhe po në jëmë të mflu në atë uta, dhe do me prens e Akiolës, edhe tu që jëmë interesume me marë përket. Edhe 3 ditë kërë kështë është lejmëru. Edhe kërë unë dhira prapë, ta është që ka ndohë pëse a nuk ju pëlqenë, a është dhe në sepse dhe tema shumë e tishme. Jo, dhe nuk është problemi që s'po na pëlqenë, për na të kemi vëtu vajzë, sepse na e mësu që në këtë Kosovën tonë vëshë me të njëmë shumë ka, nuk kemi vëtu, dhe kemi menu që vajzë është ka imaginat. Fakt, është një dhurat shumë e mirë, që unë e kom ljëftuar t'i ollën, unë me ndrej që ajo të tarë në kur të rritët, ka me pasë të karirë shumë të mirë dhe shumë të nëzitën, kom punu prapë, do më zonë e kom pasë dhe në shfaqin që e kom punu në teatrë komtarë, dhe unë e di që mas filmit që ka punu një tregim Prishtinë, t'i ollëa ka mjaft role, edhe në për filma, edhe në për serialin tona, dhe do më zonë është një illi bukër. E ca këtë dhe ju që roli e Artiolës e ka pas një pjesë ndjeshme, po qysh u përbal Artiola me rolin e vetë në film? Qysh e ka prit atë situatë? Një aftë mirë, dhe më tonë në nuk këm besu që ajo si një ka me komuniku aqë mirë me rolin, dhe më tonë sepse unë e këm këtu që është një këmija dhe nuk e ditë a mundet me
marë informatat e nevëshme, po ka qenë mjaftë e mirë, unë më i me thonë që asë një problem nuk e kënë pasë njësi me aktorë profesionistë me to. Mm-hmm. Dhe më thonë komunikimi ka qenë mjaftë e mirë, nështë akë fati saj që nana saj të kanë botën së mjekësizë, nështë a i kanë dimua dhe në shpër pa ka shumë, po gjithësëse ajo ka qenë njëra prit bashkëpunëtorëve shumë, shumë serioze në filmin të. Gjatë kësaj kohë të karantinës, e kena pas që filmi ka fillu më shfaq edhe në disa televizione Kosovës, që është u prit filmi? Do më thonë, moment, filmi e ka pas jetën në tashë në festivale, ka pas jetën në kinema, po. Në plet. Në kina, kur filmat fitojnë në qenën kinematografike, do më thonë, duhet me pas i premjet televizive, me dhe mandej kush dëshirat mundet me pas me dërgu me lënë edhe në online. Unë e më fakt, kur është bodhë thirja për televizionit për qanës kinematografike që të kipët në për televizionet, atëherë vendosa, do më thunë se shumica produksionit të qanës kinematografike që ka supportu, jo në shfaqin RTK, jo në shfaqin KTV, dhe unë e po vendosë në shfaqin radio televizionit në sëni, ka pas një shfaqe dhe besam në që jemë shumë e ljumë të piragimeve të njerëzve, dhe ma ndenë kemi vendosë që filmi të jetë në gjiro, pa për të gjitha ta që dojnë me po, dhe e po është që në fakt filmi ka këthy një rekord në gjiro, pëse në është të gjiro, shiku mjaftë shumë mrena asë 24 orës. Po, kështë të avu edhe pytjen për Gjirov, a keni prit këtë sukses pas transmitimeve online të filmet? Fakt se kuptova pytjen. A keni prit këtë sukses t'ilë edhe pas i filmi ja ka fillu më shfaqë online? Drejt më tregu, e kom prit që njerëzit kam fillu me pëlqy, po jo edhe në kashë mas po. Madhe, sepse fakt për orës ti të mranë dhe i tash, jo e kam ta kalu në shifrat e normalës, edhe pjesës në IMDb rating është rritë mjaftë shumë, do më dhonë ka i në 8.8 gati, dhe kjo është njëra prej blojnëve shumë të mira, për një film vendas, sidomos. Jo me ljumë tënë që me shumë pak mjetë, kom arrit me po një film shumë të mirë, dhe një film që ju pëlqen njërë, kjo është për mu ma e rëndësishmja. Mande i këto tjerat, filme e bënë gjithë mund jetën e vetë. Dhe arti, nështë atë pjesa ma e rëndësishme që mui me dronë, është që na jemi në këtë kohë i dhënimin, prapë se prapë arti e bënë mund jetën e vetë. Në qëfar do të forme arti e vetë. Po, sigurisht. Edhe për fund buqe, a jeni të punu për ndë një projekt të rodhës? Po, në fakt, jom ka punaj, unë e vazhdimisht mundohëna me punu vitin e kaljumë, të mëdhënë vitin 2019, në konkursin e fundit të qendrës kinematografike, unë e kom fitu me skenariste Gjeraldina Mullet dhe producenta Krangullën filmin Gjyra, të mëdhënë, dhe është ndoa bugjeti, tashën është bugjeti mjaftë ma serios sa atëherë, dhe të mëdhënë, unë e përbesaj që nuk ma mërë mendja që para 2022-ës dalë në gjerem, po para përgatitjes, do më thonë, si të fillon më ndërprej pandemija, do më thonë, fillon me para përgatitjet e para, për lirive të ashtë. Faleminderit shumë Buqe, një të prisim prap firma t'il, si kur një të regim Prishtine, dhe faleminderit shumë, për kohën që ndohet. Ishte knasi shumë e madhe, dhe dhe do të mundohë opcioni jepë që du mas shumë të botë, që të kemë sa ma shumë vepra të mira, që të tjo fraj shikuzve. Shumë faleminderit juve për përkushtimin e punës të më, faleminderit. Përshëndetje Doresa, edhe mirë se erdhe në review. Përshëndetje, faleminderit që u lidhëm me këtë thirrje, është një natësi. Fillimisht, që është po jesë puna me Gjirofën? Puna me Gjirofën të për mirë. Ne ende nuk jemi ndiku prej situatës, kështu që ka vazhdon rrulli njëti punës me krejt platformat, dhe po sa një kryesor është që jena me shëndet krejt mirë, jena tu mundu me qëndru shëndetshëm edhe me qëndru shpe, kështu që
Tikon 90% që i kretë ekipës jemi të punu prej shpijave. A i një ambientu? Me këtë izolimin? Në fillim ka qenë problem, për shkak që ne i kemi zyre të hapuna, gjirafe, dhe jena mësu që me pas shumë njerës non-stop me punu me një ekip, tikon 120 persona që jemi. E kur umbyllëm në përshpia, kena dy hafte para vetëm mdedhje me video call këni partë. Se qatë që në vekë këmë dhe tash ja kena njësë më rahatu. Këto dy hafte e fundit jena ma mirë. Ma në fund. A ka qenë një punë e palëshme me mrideri këto, dhe me thonë me fitu besimin e regjisorve për me shfaq filmat online? Ka qenë, normalisht është një punë dër vite, edhe përshkak edhe të punës, përshkak që edhe jemi prej filimit, prej që ekziston Gjirafa, gjithmonë jena mundu që me krejt bashkëpunëtorët me pas me punu në mënyrë afatgjate edhe mësë më menu sot për nesër, kështu që këtë punë e kemi arrit edhe jena tu u mundu që edhe me bashkëpunëtorët e rritë të cilët nuk na njohen shumë mirë me pas këtë loj bashkëpunimi. Edhe nuk është që ka qenë e letë, normalisht, ka qenë kogja e vështirë, po ja kemi arrit. Tregona pak për marrëveshjen me ÇKK në Gjirafe Video. Po, marrëveshjen e kemi, duket jam bërë 2 vjetë, që kemi memorandum bashkëpunime me Qendrën Kinematografike të Kosovës. Ideja ka ardhur bashkërisht, kemi mendu që ka mund të mështu vlerë, në dy antë, edhe nga ana e shikuzve, përshkak që krijohen shumë filmat mirë, të cilë të shfaqen në shumë festivalin ndërkombëtare, edhe të cilë nga kanë posë shumë krenar me punën edhe krijimtarinë e tyre, po që nuk ka pas mundësi që audienca shqiptare me i pa këta filma, kështu që kemi ardhë bashkarisht me këtë memorandum bashkëpunimin në mënyrë që me jo shfaq edhe audienca me pa dhe të njëtën komundi krenar me kinematografin tonë. Edhe në anën tjetër jemi mundu që me producentat, me krijus, me mundu me jo japë një hapsirë të cilën e kanë si një hapsirë të vetëm ku me shfaq punën edhe krijimtarinë tërë. Kështu ka ardhë bashkëpunimi, kemi gjetë përkraje edhe prej producentave dhe regjisorve. Para më shumë se një vjeti kemi shfaq 10 filma tjertë tash, dhe më ndunë që është momenti i duhun përshkak që të gjithë jemi në përshpia, përshkak që po jemi të rëzun non stop prej lajmeve negative, dhe për me ju hek pak vëmendjen shikuzve prej lajmeve negative, po me ju shfaq diçka të bukur dhe diçka që i bënë edhe ata më një mirë, me ndumë që më ardhë dhe me këta filmat e ri që i kemi shfaq tje. Besëm që ka qeni veprem ti për i duhen, se kena pas nevoj. Falimderit. Tregëm cilë filma për shfaqen. Në bashkëpunim të ÇKK-së kësaj radhe kemi ardhë me, kemi shfaq edhe filmat, janë 4 nga Qendra Kinematografike e Kosovës, janë edhe pjesa tjetër që janë filmat të vetë financumë. Filmat nga ÇKK-ja është filmi gjatë një tregim Prishtine, i cili është mirë prit shumë, edhe po marim komentet vazhdushme nga shikust që ju ka pëlqy shumë edhe vazhdojnë me nashpallës filmat tjil, edhe ka arrit një shikushmëri ko gjatë madhe për kam dalë djenë në ora 8, edhe tjetër është Rojtari i Pjeshkëve, është dokumentar nga Antonieta Kastrati, e cila edhe kjo është dokumentar i mbështetur nga ÇKK-ja. Është një dokumentar që e shpjegon jetën në Pjeshkë, që edhe si personazhi kryesor është duke mundu me i mbrojt Pjeshkë të tana. Është filmi Tisa nga regjisori Walter Ducaj, i cili është një film një shkur që në bjen një historie shumë prekse edhe e cila është aktualitetet dhe në ditët e sotme. Edhe filmi i 4 i mbështetun nga ÇKK-ja është vetëm ta shon. Nuk arbu atë shumë gardin.
Okay. Ambelsira për fund. Gardin e dim suksesin që e ka pas në festivale të ndryshme, ndërkombëtare, edhe është kënaqësi se me producentin e njëjtë dhe me regjisorën e njëjtë, regjisore është Lendita Zeqilaj, edhe Bojan Kaboshi producent. E kemi pas edhe filmin e më parshëm është Ende në Gjirafa Video Balkoni, i cili është një ndër filmat më të suksesshëm në Gjirafa Video. Tani e kemi edhe Garden, ku përmes lojës tepër të bukur edhe tepër të mirë të aktoreve më të njoftuna, vjen një historie shumë e bukur, edhe mënyra që shoj i gjirum edhe komplet filmi është shumë interesant, që ju kisha sugjeru krejtve që me po komplet filmat. Po sa po kanë sukses ose interesim audienca për shfaqen e filmave? Përveç filmit Një tregim Prishtine, që e di që ka bu këgja buj. Ka pas shumë sukses, si me herën e parë kërë i kemi shfaq, si edhe tani. Normalisht që i qëndrojmë shumë rapa me promovim, komplet ekipi i Gjirafa Videos jemi mundu që 10 dit jemi të marrë me këtë pjesën e promovimit, se duhet më gjithë mënyrat për me u informu audienca për këta filma. E kanë pritë shumë mirë, marim non-stop e-maila dhe komente që veç vazhdoni, dhe shpaq nga një filma, sepse nuk kanë pas informat që jenë prodhu këta filma. Pavarësisht që kanë dëgju, po prapë kanë qenë sane që në momentin që një diçka nuk është e prekshme, mundës bëtarë si informatë dhe me harru. Kështu që po përkrejt audiencën që e kanë mirë prit, nëjna duke vazhdu me punën për me shfaqe dhe filmat të ri. Javën tjetër, të ejtën tjetër, prej ora 8 shfaqen edhe disa filmat tjerë. Njëri prej tyre është Eho i Drejsh Gjerkës, është filmi gjatë, i cili tash është duke shfaqë në një televizion vendorë, pas taj do të dalë edhe online. Kështu që gjatë javëve në vazhdim kemi me vazhdu me shfaq filma. Planet e ashtë me të Gjirafës cilat janë? Planet? Ne kemi shumë planet, po shumë shpesh edhe nuk na dojnë për planet, sepse jena online, dhe në online gjithmonë ndryshojnë brenda natës gjirat, kështu që na mundu me planifiku diçka dhe masën e rrugës me ndryshu, po e mirë është që jemi një ekip shumë ndryshushëm dhe përshtatemi me rëthonat. Planet janë që na jemi duke vazhdu me serialin Shëngen Viza, që është prodhemi Gjirafa Studios, edhe atë po më ndohë me qëndru të shëndetshëm, kështu që jemi duke qiru prej shpijave. Kemi Tap Quiz, që është një ndër quizet më interaktive edhe më atraktive në vend, që është projekti më i suksesshëm dhe në tani Gjirafa Videos, përshkak që është quiz interaktiv ku juzirat mundën me ljujt, po dhe me fitu super shpërtime. Edhe jemi duke u mundu me sjellë edhe projekte të reja, e kemi një shumë shpejt që komendojnë, edhe që është shumë i mirë, ka të bëj me një qift shumë të famshëm në Kosovë, edhe i cili kanë mëna mërëprit në shpinë e tyre dhe qdo ditë kanë më posë sfidat të ndryshme, po për ju lo surprizë kusha qifti se eshe një javën tjetër. Okej, e prisë me badvire. Edhe të regona për fund, dherin sa filma në vetë pretendoni të shfaqne? Kemi një plan të sakt sa filmat, për shkak që pasi që jemi online, shumë varemi edhe prej ciklit të filmit. Në momentin që shfaqet një film edhe e ka premjera, e ka një cikl të festivaleve të cilën duhet me përfundu. Kështu që ne presim që të përfundoj cikli festivaleve, edhe vërsesht prej këti ciklit varem edhe një për nga numre i filmat. Mirë po, përshkak që kemi një bashkëpunim shumë të mirë me QKK-n, dhe përshkak që ka shkën shumë mirë, po besoj që krejt filmat që kur e përfundojt cikli në festivaleve, do të mund të audiencat të tashuar në Gjirafa Video. Falënderit shumë, Duresa. Duresa, na urojmë suksese edhe i presim e paturim këtë filmat.
Faleminderit edhe juve, edhe faleminderit që po e përkrani edhe mbështetni kinematografin, edhe në këtë situatë keni gjetë kohë me bo një intervistë me neve për këtë tim. Faleminderit shumë.